Kam kënaqësinë të jap mirëseardhje në një lidhje të drejtë për drejtë Skype, miku të radio televizionit Ora, Ben Andoni. Ben, përshëndetje, gazetar, publicist, por edhe analist patjetër. Sot, zotë Andoni, do të flasim për dy çështje në fakt. Do të anisim me përkujtimin e ngjarjeve tragjike të 11 shtatorit 2001, tashmë 21 vite të plota që bëhen, por do të flasim pak më tutje edhe për pozicionin e Iranit, sot nisur edhe nga ngjarjet e fundit në Shqipëri. A mund të themi se tashmë lufta kundër terrorizmit ka përfunduar dhe jemi drejt një lufte të re? Mund të jetë ky një pohim që mund të bëhet 21 vite më pas? Jo, nuk e besoj. Lufta ndaj terrorizmit nuk do të mbaroj asnjëherë. Pjesë e civilizimit sotëm që nuk mund të jetoj dot pa pjesën e keqe, madje në shumicën e rasteve ne shikojmë që ai shiqeta e cila përcakton të mirën me të keqen, jo pak herë shkon nga e keqja. Ne po shikojmë tani agresionin e pashëmbullt ndaj Ukrainës, që për fat Ukraina po marrim lajme pozitive që ka një lloj revanshi. Kemi gjithashtu të gjithë botën në një kaos i cili për shkak edhe të zbehjes së rolit të Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe të fuqive të tjera demokratike ka marrë gjithmonë më shumë frymë. Por nga ana tjetër kemi dhe rudimentet e ISIS-it, ju e dini që edhe në ditët e fundit ata kanë bërë atentate. Në një farë mënyrë gjendemi përballë terrorit, duhet të jetojmë me terrorin dhe nga ana tjetër thjesht duhet të sofistikohemi vetë për ta shmangur terrorin. Por të paktën teorikisht terrori është gjithmonë forca e të doptit për të treguar nëpërmjet elementëve spektakular një lloj force. Dhe prandaj vendet demokratike, vendet me bazë liberale, siç pretendon të jetë edhe Shqipëria, ose të paktën alianca e NATO-s në përgjithësi mundohet që të japi më shumë logjik forcës, të drejtës së forcës edhe lirisë së besimit për të mirën. Po flasim në mënyrë teorike në fakt, por duhet jetoj me të keqen dhe duhet përgatitem me të keqen. Shumë nga vendet demokratike ju e dini, nga Britania e Madhe, vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Spanja, të gjitha kanë qenë vazhdimisht në terrorin e forcave terroriste të ndryshme. Por që gjithmonë, ose jo gjithmonë, ndoshta, po në pjesë më të madhe të rasteve na vin nga ana tjetër e globit, nga lindja, pra vazhdon të jetë një luftë qytetërimesh e gjallë mes lindjes edhe perëndimit. Ka një shans që ajo të zbutet ose të gjenden fije për të lidhur në drejtim të paqes, duke qenë se gjatë viti për shkak të luftës në Ukrainë shumë thirrje janë bërë që duhet shmangur një konflikt tjetër i armatosur që pastaj nuk dihet më se deri ku do të shkojë. Ju dini që nga fillimi i viteve 2000, Huntington pak a shumë e kishte parashikuar këtë përplasje në sistemeve të ndryshme kulturore. Sepse në vetvete ndryshimet janë kulturore. Nga pjesa kulturore fillon, nga logjika e perceptimit të jetës, fillojnë të gjitha pastaj edhe sistemet shoqërore, ekonomike, mënyra se si ngrihet politika dhe të tjera. Personalisht mendoj që kjo luftë do të vazhdoj, por neve në fakt duhet të ndajmë këtë pjesën e lindjes, sepse një varg vendesh të cilat janë në lindje për hir të vërtetës kanë marrë një ullë, të themi, drejt civilizimit të tu. Dhe nga nga tjetër, mos harrojmë diçka që nga nga historike, gjithmonë lindja ka pasur një lloj shkëlqimi cili nuk mund mohohet dhe madje shumë nga vlerat e saj janë në bazë të qytetërimit perëndimor. Problemi është supremacia e fuqive të reja që kanë lindur mbas viteve 90, mbas vitit 2000, por sidomos konfigurimi që është bërë mbas murit të Berlinit. Kujtuam se shembëm një mur, por bota është mbushur me mure. Kemi mure nga to, kemi mure në Izrael, kemi mure në vëndet e tjera, kemi mure në vëndet e europiane për të mos pranuar refugjatët, kemi nga to mure thjesht për mos pranuar tjetre. Në fakt, sfida është e madhe dhe ju po e kujtoni realisht një dit që është ditë e dhimshme, si dhe mos për shtetë dhe bashkë. Vetëm në një dit. 3.000 viktima që
duket sot për si botën siguria. Si e kujtoni ju, zotë Andoni, atë këtë ditë, 21 vite më parë? Kam qenë në media, po. E kemi ndjekur live, ka qenë një moment... Në fillim u duk si një aksident. U duk si aksident, keni shumë të drejtë, por pastaj të gjithë, besoj dhe personalisht kemi ndjerë, ka qenë një ndjesi boshllëku, janë ndjesit që vazhdimisht paraprin zhvillimet e mëdha epokale. Dhe me tërmënd, mbas këti zhvillimi, e gjithë bota ka marrë një drejtim krejt tjetër. Ju e keni parë që Shtetet Bashkuara të Amerikës arritën që të hiqnin nga drejtimi Afganistanit, hoqën talibanët, u investuan jashtëzakonisht në Irak, i shpallën luftë të hapur terrorizmit në gjithë botën, por për hir të vërtetës kanë humbur aq energji saqë tashi normalisht kur bën një bilanc thuaj që valli ia vlej të gjithë ajo dhe mos vallë kjo luftë e ndihmoi terrorizmin që të forcohesh në drejtime të tjera. Në fakt këto janë gjëra sot për teoricinë për të ngritur sot. Por në logjikë ekonomike duket që terrorizmi e ka dobësuar jashtëzakonisht botën perëndimore. Dhe po të shikosh sot Shtetet e Bashkuara të Amerikës e vojnë jashtëzakonisht sepse një pjesë të shpenzimeve ata i kanë bërë madje duke marrë dhe uat shumë të mëdha. Dhe nga ana tjetër kanë investuar energji humane, energji potenciale, të themi të gjithë forcës tyre ushtarake kudo në botë. Ndërkohë që mund të konfigurohen shumë mirë brenda vendit tyre. Dhe nga ana tjetër, liberalizmi si koncept ka marrë goditje shumë të madhe, në sensin që ja vlen që bota të jetë kaq mendje e hapur, ja vlen që tregjet të jenë kaq lira, individi të jetë kaq i hapur etj. Por ja ku jemi sot, prapë diskutojmë për terrorizmin, për sofistikimin e tij etj. Si është sofistikuar sot terrorizmi? Në çfarë dimensioni është ai sot dhe sa i rrezikshëm është realisht? Deri ku mund të bëjë dëme? Është, ju pyesni me të drejtë, është sofistikuar një mënyrë të tillë që të gjithë duhet të frikësojnë. E para, dronët sot janë të frikshëm, ju e keni parë që në fakt ato sofistikuar nga ushtria amerikane, po tash janë në përbërje të shumë ushtrive. Dhe me anë të dronëve ti pa forcë shumë të madhe ushtarake ose iniciativë ti mund godasesh madje edhe nga një kontinent tjetër të godasesh një fushë betaje. Ke pasaj sigurinë kibernetike ku Shqipëria ka rënë pre për shkak të dobësisë si investimit që ka bërë në këtë, por që në mendimin tim me këto forca që kemi, me këto resurse që kemi, me këtë korrupsion shumë të madhë që kemi në administratë dhe ne kemi parësyve, ka qenë i domosdoshëm për ta zbutur një farë mënyre. Por e shikojmë që prapa të regjistrat e thjesht ngel kanë më të durat. Gjithsesi, bota po shkon drejt përmisimit, Shqipëria nuk mund të bëhet, nuk mund të anashkaloj, por për fatin ton të mirë. Drejt cilit përmirësim po shkon bota? Nuk... Jo, po shkon në, po them për pjesën e vendit tonë në sensin e përmirësimit kibernetik. Shikoj për fatin e madh që të gjithë vendet e NATO-s, mbas Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e kanë quajtur gati si cënim të artikullit 5. Ju e dini që në artikullit 5 po godit një vend, goditen gjitha vendet e NATO-s. Të gjitha kanë filluar në një farë mënyre të bëjnë koshiente për ndihmën ndaj Shqipërisë. Dhe besoj që kjo në një farë mënyre do na ndihmoj. Atë që nuk e bën dot shteti jonë, do e bëjnë nëpërmjet aleatëve të mëdhenj. Por megjithatë edhe ne duhet bëjmë pjesën tonë. Duhet bëjmë pjesën tonë sepse në një farë mënyre nuk duhet të jemi gjithkohon thjesht duke pritur ndihmë të tjerëve. Duhet të tregojmë dhe ne individualitetin tonë, pjesën tonë të sovranitetit, megjithëse kur je në NATO nuk thua dot që sovranitetin e ke 100% tëndit, e tjera si këto. E qartë, aktualisht, zotë Andoni, jemi në këtë situatë, pra që jemi sulmuar nga qeveria Iranit, kështu na u tha nga Shtetet Bashkuara, kështu na u tha nga Kryeministri Yn. Ju e keni lexuar kështu, ishte një sulmi qeverisë iraniane, pikrisht për shkak të strehimit të opozitës iraniane këtu në Shqipëri, apo ka dhe motive të tjera?
Edhe si e shini ju Iranin sot në skenën globale? Sa i rrezikshëm është ai? Sa kërcënim përbën për sigurinë globale? Për sa i përket pyetjes parë, jam i destinuar ashtu si ju që ta besoj sepse burimet e informacionit që ka Departamenti i Shtetit, por dhe kryeministri jon, sepse ka në dorë të dhënat nga organet inteligjente të vendit, po dhe tuaja shumë të specializuar, nuk mund të modishojmë dot se jemi qytetarë dhe ne po nuk besuam dhe shtetin tonë dhe Departamentin e Shtetit. Atëre, nuk e di, e keqja pas ka triumfuar kudo. Ndërsa, përsa i përket Iranit, shikoj që Irani do përbën një pjesë problematike dhe duhet, sidomos në pozicionin e vendit tonë që mbajmë komunitet jo të vogël të muxhahedinëve, të shikojmë realisht impaktin që do kemi nga ky pesim. Ju e dini që muxhahedinët nuk kanë pasur qasje të mirë dikur edhe me shtetin Amerikan. Por tani rishikohen dhe janë ke pjesa që mbrohen. Neve i kemi asistuar, i mbajmë në vend, u kemi krijuar kushtet. Nuk e di modulin e financimit të tyre, po besoj nuk është aq kollaj për ta ditur. Por Iranit i duhet gjithmonë pjesa për të identifikuar dhe në atë pjesë, në atë rajon ku është, ju e dini që ajo ka një hapësirë shumë të madhe territoriale, ka burime shumë të madhe, ju e dini që është një nga vendet kryesore në botë të gazit, është një nga vendet kryesore të themi edhe për naftën, po edhe të problematikave që ajo përball, qoftë në Siri, ju e dini, lufta në Siri ka pas protagonist Rusinë edhe Irani. Të bën të mendosh që Irani do ngelet faktor ndërkombëtar dhe në rast se ata do arrin që ta pasurojnë akoma më shumë uraniumin dhe të përgatisin armën bërthamore ose ta marrin, vërtet do jenë të frikshëm. Por personalisht besoj shumë në arsyen. Besoj shumë në arsyen në sensin që kam parë ose kam vërejtur për shembull, qoftë edhe në media që ka pasur një lloj ndihme indirekte ndaj Iranit nga vende të ndryshme dhe anasjelltas kur kanë pasur probleme këto vende, qoftë në Afganistan po dhe në vende të tjera, ashtu si këto vende kanë ndihmuar Iranin në problematika shumë të ndaj që ka pasur në detë, sepse dalja Iranit në detë është shumë e vogël. Tu po flasë për shtetin Amerikan. Dhe duke besuar që një ditë marveshja bërthamore do marri ullë, sepse për shembull në këtë vit është folur që ka pasur qasje pozitive të kësaj, besoj që Iranit do... Marveshja që ka një jetë që ka nisur për të... Jo, ai shumë, më beson, nuk ka ai shumë, sepse marveshje të tila... Janë realisht vështirë. Në kohën e qytetërimit të sotëm, pasi Izraelit. Po edhe me vende potenciale si Irani, që ka dhe infrastrukturë intelektuale jo të vogël, atëre besoj që në të ardhme, në qoftë se kjo marrëveshje do marrë ullë, Irani do të tërhiqet disi. Dhe ju e dini që në momentin që kjo marrëveshje pati nota pozitive, ta lidhen me njerë marrëdhënit diplomatike me mbretërinë e bashkuar dhe me Francën në Moskaboj dhe investimet e këtyre kanë rishkuar në Iran në Moskaboj. Besoj kështu do ndodhi. Irani është i destinuar dhe e kërkon investimin në huaj. Ashtu si ata kanë se çfarë t'i afrojnë botës, qoftë nga gazi, po qoftë edhe nga gjërat e tjera. Tani në këtë moment që jemi të luftës në Ukrainë, a është Irani duke u mbështetur disi më shumë nga Rusia dhe po e shfrytëzon Rusia edhe Iranin, le themi si një mënyrë për të kërcënuar perëndimin në arritjen e qëllimeve të saj që nuk i dim as plotësisht se cilat janë, çfarë fshihet në tavolina? Patjetër që Rusia për shkak të politikës së saj i duhet që të ketë çarje të bllokut perëndimor dhe kjo i shërben jashtëzakonisht. I shërben kjo, i shërben tolovia në Balkan, ajo që pëndonë në Bosje dhe trazirat në Kosovë. I volit jashtëzakonisht, sidomos problemi i Tajvanit në Azi, për ta shpërqëndruar,
Por për fatin e madh shikohet që kjo luftë po i merr energji të jashtëzakonshme Rusisë, po fati jonë i keq është që sot propaganda është shumë e madhe dhe ne nuk marrim vesh dot realisht se si është pozicioni dhe si janë gjendjet e të dyja ushtrive. Për fatin e madh dim që Ukraina po ndihmohet shumë, po bën kundër ofensivën, por realisht nuk dim se deri ku po dëmtohet Rusia dhe sa do të vazhdoj të bëj këtë luftë e cila e ka kthyer gjithë botën, e ka kthyer 4 vjet, 5 vjet mbrapa. Po besoj që dhe ata po e vojnë jashtëzakonisht. Këtë dimër, parashikohet një krizë fort energjetike që ka futur në dilemë qeveritë e Europës, kryesisht ato gjermane, që është një nga qeverit më të rëndësishme, një nga shtetet më të rëndësishme të ekonomisë të Europës. Çfarë parashikon që do të ndodhi? Edhe çfarë flitet në qarqet e analistëve, edhe të gjitha tyre teoricienve të marrëdhënieve ndërkombëtare, por jo vetëm? Besoj që po gjenden alternativa. Shikoj për shembull që po rivendosen sërish, megjithëse kishin dalë jo thjesht nga kontrolli, por kishin dalë thjesht nga pajisjet kryesore, impiantët e centraleve bërthamore. Shikoj që Gjermania po gjen alternativa dhe besoj që ky timër duhet i vështirë, po jo aq sa që bëjnë politikanët. Këtë vështirësi, këtë vështirësi që po e bëjnë, ju e dini që është ajo që e bëjnë zakonisht të gjitha qeveritë sot e politikës, për fatin e keq dhe ato liberale, për të hequr vëmendjen nga problemet e mëdha në vendet e tyre. Po për shkak në Ballkan, shikohet që zoti Vučić, zoti Rama, shikohet në Bosnjë, por shikohet edhe në Kosovë, megjithëse Kosova nuk është në Ballkan Open, që kjo situatë u volit shumë politikanëve për të zhvendosur vëmendjen nga problemet e vendeve të tyre. Të njëjtën gjë po bëjnë dhe vendet që kanë zhvillime të mëdha demokratike, po dhe karakter liberal, në sensin që për treguar që sfidat tona të mëdhaja sot janë sfidat e mbijetesës, dhe po bëhet ajo pak a shumë që u bën në kohën e pandemisë, dhe ja ku jemi sot, pandemia po thuaj se është zbehur fare, dhe gjitha jo politika që ashtë për e këshumë gjithse për hirtë të vërtetës, Covid-i mori shumë mjetë njërësish për fatin e kesh, po thuaj se po arrohet pak nga pak. Po, zoti Andoni, i më thonë që kemi dhe pak minuta, dimri i 2 ose 3 minuta, deri në fund. Dimri i 2022-2023 do të përshkallëzoj lufton edhe do të bëhet më pas pjesë e saj, ndoshta edhe Irani me, le të themi, alternativa të tjera të ti, sulme, dobësime, një lloj lufte të ftohtë të re? Nuk e besoj për faktin që Iranit i duhet të përballë problemet të brendshme, që megjithëse nuk duken shumë për shkak të propagandës, i duhet që të përballë një lloj situate jo shumë të favorshme që kanë në vendin e tyre. Dhe ne kemi parë që para pak kohësh ka pas protesta, po nga ana tjetër është pjesa ekonomike që prevalon gjithmonë me politikën dhe shtetet të tilla, sado që kanë ruajnë këtë pjesën e dinjitetit ose pjesën e konjunkturave në gjeostrategjinë ndërkombëtare, i duhet të ruajë një ekuilibër në vendin e tyre. E prandaj besoj që nuk të e kenë atë forcën e madhe për ta çuar botën drejt një kaosi më të madh se sa është, sepse aty ku na kanë çuar në këtë moment është vërtet një kaos që po e ndjen çdo lloj qytetari i botës sot. Dhe për fatin e madh duket që ajo mundësia që ka bërë qoftë vendet e shtatës, po vendet e 13-ës dhe vendet e 20-ës, do më thënë korpusi, që e ka përfshirë edhe Kinën dhe Rusinë, është një gjë e mirë krahas gjërave të këqija që shumë nga burimet e tyre ose shumë nga pjesa e bashkëpunimit lidhet shumë me vendet e tjera të zhvilluara. Dhe Kina, sado që po asiston Rusinë, nuk pa asiston në atë masë që rusët pretendone, sepse nga nga tjetër nuk duhet të arroj që një pjesë të tregtis të gjërave që merë, qoftë impianteve elektronike që e keni parë, i merë nga bota përndimore. Dhe kjo është një plus i madhë, do më thënë, që gjithë bota është një loj sistemi,
ky lloj sistemi në një farë mënyrë mbrojti botën nga Covidi deri diku, jo ai shumë. Besoj që prap ky sistem do e mbledhi botën. Por shqetësim mbetet ajo që përballin njerëzit e thjeshtë me qeveritë e vendeve të tyre. Që nga Shqipëria, që nga Malizi, Maqedonia e Veriut e Serbia në rajonin tonë, po përballen me probleme të jashtëzakonshme me qeveritë e vendeve të tyre. Qeveria autoritare, gjithmonë më shumë. Autokrate që me për Rusin, diskursin për Iranin, që kene është justifikuar në këto ditë, po dhe të tjera, një farë mënyrë kanë larguar vëmendjen fare nga probleme gati jetike që përball qytetari i thjesht i Ballkanit. Kemi humbur dhe figurën, ne kemi fituar figurën, na u largua dhe figura. Zotja Andoni, si për të na lajmëruar që kemi ardhur në fund kësaj bisede bashkë. Unë ju falenderoj shumë që ishtet me mua edhe shikuesit të radio televizionit Ora, si gjithmonë shumë të vlefshme të gjitha opinionet tuaja. Ishte kënaqësi t'i dëgjoja. Faleminderit.